Nisja e procesit të konfiskimit pallateve dhe shtesave pa leje me vendim qeverie, nxjerr në pas skandalin e embulimit të ndërtuesve në shkelje nga institucionet e drejtësisë. Kryeministri Edi Rama shtroi 3 ditë më parë pyetjen se ku ishin strukturat e shtetit kur një pallat ngrihej në mes të Tiranës pa u shqetësuar nga askush. Report televizion mëson se në fakt policia e ka bërë kallëzimin për pallatin pa leje të biznesmenit Lul Morina në maj të vitit 2021, por dosja më pas është pushuar nga prokurori Arjan Përmeti. Ishte drejtuesi i komisariatit numër 1 të policisë në Tiranë në atë kohë Oliger Torba, i cili konstatoi ndërtimin pa leje, duke referuar një kallëzim penal në prokurorinë e Tiranës. Kjo e fundit e ka regjistruar procedimin penal numër 4144, duke marrë nën hetim Lul Morinën me akuzën e ndërtimit pa leje për qëllime përfitimi. Dosja ishte në duart e prokurorit të Tiranës Arjan Përmeti, ndërsa Lul Morina vijonte të ngrinte me shpejtësi katet e pallatit pa leje. Edhe pse dosja përmban të gjithë praktikën e ndërtimit pa leje, me konfirmime nga INUV dhe IKMT dhe pamje satelitore, prokurori Përmeti e blokoi dosjen për disa muaj, duke mos kërkuar ndalimin e biznesmenit Morina derisa e pushoi çështjen. Arjan Përmeti është lakuar në media për pasuri të pazakont. Në gusht të vitit 2017, Shqiptarja.com dhe Report Televizion zbuluan se Arjan Përmeti vetëm gjatë vitit 2016 kishte deklaruar 32 pasurit paluajtshme të trashëguar nga babai, duke e përfshirë apartamente, ndërtesa, dyqane dhe troje. E patat e prokurorin që kishte 10 shtëpi, njeriu më me fat në botë. Mirë vjera që e donte shumë, por edhe komshia kishte falur një shtëpi. Ndonse nuk i përmendi emrin, i vetmi i prokuror që kishte deklaruar 10 shtëpi ishte Arjan Përmeti. Prokurori kishte deklaruar 10 shtëpi, 10 dyqane dhe 12 troje garaje trashëguar nga jati. Prokurori i Përmeti po verifikohet nga Komisioni Vettingut që në dhjetor të vitit 2019, ndërsa ende nuk ka një datë për të paraqitur përpara komisionit për të njohur me rezultatet e verifikimit të gjatë.